Ministrja e Mbrendshme Albana Koçiu bashkë me ekipin e Kamzës të vizitu zjarrfikësen e nga Kamza, aksion! Faleminderit që keni ardhur, jemi nam Ha? Albana që është Çfarë thua? Nuk do të thënë. Por ekip. Shumë faleminderit që keni kena bërë këtë me Kamzë me zjarrfikëseve ka të pesë. Le mjafton. Ura pepi. Rakip, prit se e morëm, le. Divi, divi. Para se të filloj të flas, ka ndonjë që mund të ma përkthej çfarë tha deri tash se nuk ka shumë isha shumë e qartë me këtë ekipen. Ama mirë, mirë, thuaj pa hase, sa shu. Në rregull, atëherë mirë Rakip, ashtu është. Pi. E lejmë si të, si të kesh qejf ti, mos e vrit mendjen fare, se për gjithsesi. Faleminderit që të gjithëve një herë. Divi divi pi pi. Po pusho, pusho, çfarë po thosh atë se t'ja të le men ky në kokë, se çe se çka ku desha me dal, po nuk të shis. Po ku e lash për se Ore, ku e kisha muhabetin se? Te zjarret. E, edhe ke zjarret, me që llafi shumë tash që fillojnë dhe dimrat edhe shiu, to gjona, do të jemi vigjilent. Kështu që se ç'kisha dhe gjë tjetër më po më hiku 300 jap mam, s'le men ky. Hiqe mbyll dhe kape fiqe fare këtë. Rregull, stop.